Kanë e ka gruja ma të ngatë se sa vllanë e motrat. A na ka urdhru Allahu me rujt lidhjen farefisnore. Gjynah është me shku ti në haxh, e me këtu këtë bindje tane, e këtë xhelozi që e ki. Perunti se të plaken 70 vjet perunti, xhelozia e smut. I ka dek nuses vllavit i ka dek gruja vllavit, vllavi ka met vejat. E najhera i vjen te motra vet, po kur t'jena na bijat kurr, i kum bo be në Zot, po prap nuk um len. E pse s'le me shku te vllau ty kjo? A? Pse s'le me shku te vllau? Mos mu taku me mikun e vllaut. E sot vjen ai miku, ai nuk vjen kurr kur t'jena na bijat, i baj be në Zot, o të shku a gji. Edhe nuk po mu ju e të kërqysh me paramendu, qysh më me shku te vllau unë kur i baj be në Zot. Burrit tënd, inshallah shtu na ni, le t'i tutet Zotit ai, haxhia, haxhi paraprakisht. Le t'i tutet madhit Allah. I tut Zotit. Nuk nalet gruja prej vllaut. Nuk nalet gruja prej motrave. E kanë e ka gruja ma të ngatë se sa vllaun e motrat. A na ka urdhru Allahu me rujt lidhjen farefisnore. Po, a na ka bo haram Allahu me shkëput lidhjen farefisnore. Harameve të mëdha. Po, e qysh ti haxhi, pasko namaz. Më shtin mu, ke bi më leqit me vlla, e me motra. E tutu Zotit. Çka ka lidhje miku i shpisë atje? Ti më thotë dy fjalë, me bo mi tek ati në me ardhë, Me tek ati me ardhë, qef nuk kam. Me dije tem. Ti pa dije tem nuk di çka bën. Unë, hallall nuk ta bëj, mi dalë që ati njerit. Pse s'më doket burrë i mirë, pse s'më doket njeri moralshëm, pse ja kom inati, e tjerë, e tjerë. Mundet me pas inati? Mundet me konë burrë i keq? Mundet bre, mundet me konë burrë i keq. Qaj me bo me ardhë, me bo me ardhë. Me njëjën që kanë, e ti e dali ke fol, mu vje shumë mërzi. Ta dish. Dhe kjo i bën be që nuk i dalë edhe s'vjen ai, që ka me lypë marrë me shku ai atje. Pastaj nëse vjen ai te motra veta, te miku i vet, din miku i vet që edhe rrin qaty dikon, 5 minuta, 10, 15. Edhe ndodh të ndodh, ku t'jone, ndoshta, ndoshta 10 vjeta, 5 vjeta, më zatit. Gjynah është me shku ti në haxh, e me këtu këtë bindje tane, e këtë xhelozi që e ki. Gruja 60 e sa vjet i ka. Nga të 70. Perunti se të plaken 70 vjet perunti. Xhelozia e smut. E smut. Nuk ka në rregull kjo, tutju Zotit, tutju Allahut. Boll i ki ngarkesat tua, boll i ki gjynahet tua, boll i ki kusuret tua. Mos i merr dhe kusuret e grus tane as kërkujna, as s'të vynë, ki boll tuat. Gruja të vetë, nuk bën kurgjë pa të vetë. Tërsen, çka i kërkohet pej sajna? O bo plak, o bo gjyshe, nuk shkon te vllau pa të vetë. E, çka ka behane kjo? Kjo gru. Qysh do të me kanë gruja ndryshe me kanë më e mirë se sa kjo? A ka hak ndaj motrës, a ka hak ndaj vllaut, a merr malli për motër, a merr vlla për malli për vlla, për bija me nejtë. Tutju Zotit. Tutju Allahut ndrro këtë mendje për rizat Zotit. E mos e nal grun me shku, gruja është e vetëdijshme, e meçme, o la ilaha illallah. E vetëdijshme është, e ka dinin, e ka imanin, e ka metën n'kry ajo. Nuk ka tranu me shku me nejt, me burra t'huj atje ku ta di unë, tutju Zotit. Allahu të udhëzoftë të drejtoftë, e haxhin ta lehtësoftë ta pranoftë, ja Rabbi, inshallah ndryshon ti për s'miri, ja Rabbi.